Ministri i Jashtëm i vendit Nikola Dimitrov ka takuar sot në Minyh në marginat e konferencës së sigurisë homologën e tij bullgare Ekaterina Zahareva. Dy diplomatët kanë biseduar për aktivitetet e procesit të Berlinit me të cilin bashkë kryesojnë dy vendet. Sa i përket vendimit për datën e negociatave, Zahareva ka deklaruar pas takimit se miratimi i ligjit për prokurorin publike do të ndihmojë që presidenti francez Emmanuel Macron të bindet që të jep dritë jeshile, si dhe do të ndikojë në raportin e Komisionit Evropian. Mendoj se ligji për prokurori publike do të ndihmoj për sinjale pozitive që Komisioni Europian të jep dritë jeshile. Ne bëjmë gjithë shka që mundemi që të ndihmojmë. E tini se Bulgaria ka zhvilluar disa herë biseda formale dhe jo formale me Francën që të jep dritë jeshile edhe për Maqedoninë e Veriut, edhe për Shqipërinë. Por, as unë nuk guxoj të gëzohem, të shohim fillimisht rezultatet e Komisionit. Ndërkohë, Dimitrov, duke komentuar deklaratën e fundit të presidentit Macron, i cili tha se nëse KE i jep vlerësim pozitiv, atëherë vendi i tij do të përkrahë hapjen e negociatave, tha se ai ishte një sinjal pozitiv, megjithatë duhet të jenë më të kujdesshëm dhe të fokusohen në përmbushjen e kushteve. Pa, toa beshe edhe në pozitivën signal. Ishte një sinjal pozitiv, duhet të jemi të kujdesshëm, duhet të bëjmë që shka që mundeme që raporti i Komisionit Evropian të jetë shumë pozitiv. Edhe ashtu kemi metodologi të re, kemi raport pozitiv dhe mendoj se ajo i hap shanset. Me gjitha të, akoma nuk ja lejoj vetës që të gëzohem. Presidenti francez duke fulur gjatë konferences së sigurisë, teksoj dje se parakushti për hapjen e negociatave është që regullat të ndryshohen, pasi procesi është shumë teknik dhe jo transparent. A gjithashtu tha se procesi duhet të jetë i qartë dhe i kthyeshëm, dhe se BE duhet të jetë në gjendje të ndërpres atë nëse nuk funksionon.